Trajneri i kombëtares Edi Reja ka shpallur listën për ndeshjen miqësore që kuqezinë do të luajnë më 9 nëntor ndaj Katarit në Marbella të Spanjës. Edhe për këtë miqësore, trajneri i kuqezinëve ka bërë pjesë të listës pjesën më të madhe të lojtarëve që ishin në ndeshjen testuese në Abu Dhabi ndaj Arabisë Saudite. I vetmi futbollist që nuk është pjesë e kampionatit shqiptar nga kjo listë është Kristal Abazaj, i cili rikthehet në kombëtare pas një mungese të gjatë. Lojtarët e superiores që marrin për herë të parë një ftesë nga kombëtaria A janë Herald Marku, Sergio Uika, Mario Dajsinani apo edhe Arbin Zeinullahi. Për këtë ndeshje testuese, FSHF vendosi që të shtyjë ndeshjen e javës së 12 të Abisnet Superiores për t'i dhënë mundësinë të gjithë skuadrave që të vijojnë garën e drejtë pa u ndikuar nga mungesa e lojtarëve kryesor që do të jenë në urdhrat e trajnerit Reja. Ndeshja miqësore me Katarin do të luhet në stadiumin e Marbellas më 9 nëntor me start nga ora 18:30.